video на вожди в Upload World, интернете Матошпитнебу, Телько, Viber, Интернет. Quinshock, Kosova Gaming TV. Unë jëmë Shuki. Sot jena të lujt Forza Horizon. U këta që të bo video me Forza. Kjo është video e parë kërën të e këshyri jo. Mas një muaj unë e shaj këmë lujt lojen. Ok, mas arani me bo për fillim video në like. Sot në këtë video kena mi u spjegu shekoni pasionik si Shuki i madh garaj dhe e Forza Horizonit. Forza Horizon, a thire që ashtu. Ok, welcome to home. Që kjo shpje e me, edhe tash ku mi u tregu garajt dhe në teme sa pare vlen. Se unë as vetë se ku mdi, dhe sa s'ku mdi këtu, kur unë nuk i në garajt. Për shama këtu e në mi ble, jo, po ku është garajt dhe e me, që ku në elkara këtë do të me maus me shku. My collection car, edhe tash mi u kalzu pak kjera që ka i kom. Me klarenin e kom, as vetë se ku mdi që e kom, e kom fitu zara në rol aty, edhe që ja ku mnu menën kërë ku fitu, ja ku mfut skip edhe ka orla i nga rësht. Me klarenin 2018, T20 në këto A5, e kom këtë Aukor, A-C-U-R-A, A-C-U-R-A, Aukor, thiret kë kjerë, RS-X kjo është kines dikane na Japanit. Nuk është shumë i shpejt, po është i mirë, 25.000 me mujtë me shite i kisha shit, po s'po muna, që kjo seri keq. Mas ne e kom Audin, që mas shumë t'i video kina bo me dejtë që tash. Audia është TTS, dhe me ke Coupe, frangjisht Coupe, 52.000, po është e forcun e shumë rana, nashta të tenë 300-400.000 euro kom rana investim. M5 që i famë shumë 95-ën, shumicën për shqiptarve e kam pasë njëtë reale. Kosovë më bukon kjeri maj preferum. Interesant që si po këmë vëzit edhe kësi BMW jetë në reale. E kina këtu 7.3, njo që i kina fitu. Sherlovet, ose që si di që shtirët këj Corvette është tavan, a Sherlovet është si Favea. Po pas të e ki Golf, Passat, etje. Okej, njo për kjerave shumë qpet, po kurse këmë vëzit edhe është i mirë. Mas të e kom Ferrarin. Old Ferrari këj që është 365 GTB 4-shi është i 4-ti dhe me ke bot këj. Se vetëm 100 një boksi 600.000 pare që bon. Këj 101.000 pare. Mas të Fordi Evolution është këj. është pi Fordave që s'ka pos shumë. Dhe pëmdo këtë kënë konë race car ose kjerat për gara vetë. Nuk ka pos qatë shumë levizje me to. Mas të është këj Fordi Escort që i ko këtu më prizren shumë kësi Oldtimera 2, po më do këtë a 3. është një përparsie madhe për Kosovën që i ko kësi kjera. Mas të e kemi 2 GT, dhe me këtë kjo është i dyti hashtag, i dyti më botë po më do këtë, GT 400. Kushe ka këshu filmin Ford vs Ferrari, këj Fordi e ka kalu Ferrari në atere për herë të parë në jetën e Ferrarit, edhe për ato bën që i ka qëpare. Mas të e Ford Deluxe Coupe që i thirët këj është Oldtimer edhe shumë është i bukur. Dojna me bo një gjiro. Mas ne e kemi këtu S-Code që është këj. Këj se di kush e prodhën këtë kjerë. Për 1970-ave 1970-ave s'ka dollë. është international për shumën. është në për filme e kini po këto filme amerikan. Dhe me ke është pëmdo këtë prodhimi amerikan. është XS Jaguari XES është Jaguari famshëm që i ka dhe më prizren shumë kësi kjera. është Jaguari një Jaguarove matë mirë që mund pëlqenë si stil. Mas të e kom këtë Jeepin që e kumë ble për mdoket. është për malë shumë është i fort. 6.8 është i dopt për garat e mija, po është qëtu në koleksion të emin. Mas të shako mala e kom këtë Lamborghini Horkian. A qështë është Horcian, H-U-R-A-K-A-N Horcian. Zdi qështë të e të aja të pikën nëllët, një për Lamborghinave të mirë, po e këmë posë këto, po edhe këto e këmë bli. Po kjo është Aventador LP700, një për serieve matë vjetër 2012, edhe kësi Lamborghina ka shqiptarë që i kanë, edhe kësi nëllët, edhe kësi poshtë, një për Lamborghinave që i këmë posë shumë video me to edhe shumë gara. Mas të e këmë Delta HF Lanik, se di kush e ka Lanica, Lanik, zdi kush e prallon këtë kjerë, mësona i kjerë rusë, po mdo këtë 5.7, e kom qëtu në garasht. Range Roveri ose Land Roveri. Range Rover është seria, Land Rover është modeli
Një pikërave shumë të mirë, shumë të bukur. Që bën shumë pare, edhe që është mirë me pas në garasht, edhe një jetë reale ku shka pare mundet me pas. Lotus, kësi kjera nuk ka shumë në tregun tonë, ose në Balkan, ose në Evropë, s'ku po. Jonë pikërave pak ma të veçant, pak ma qëtrajt, pak ma të përgara jonë. Mas te kom këtë Lotus 1956, një pikërave tjetër, edhe bën shumë, shumë pare. Po në jetën reale këtu pak po bëj ka pare, është njopi kabriove të parë që në maru kësi kjera të shpejt. Mas te e kom Mercedesin, Jeepin, është projekt E po më duket, po projekt E atë 2017, Mercedesi për familje E koka 350. Dë, dhe me ke dizel, 4 matik, që të e kom Mercedesi shumë të fort ku e cek aty në emër, dë, dizel. Mas te e kena këtu Nissanin që u konë nga për shumë gara, po menoj në jetën reale kini po shumë filma me qëtë Nissanin, është një pikërave që kom, me pos, kom qef me pos në garasht. Mas te e kom këtë Nissanin që 240 SX SE 1993 piksi Nissanave kina pos shumë në gara Need for Speed-a u konë, edhe u konë nga për filma dhe këtu më prizren ko 3-4 copa jenë, shka i di une. Mas të është, kjo është po mdo këtë 2500 Ford kjo du të mu konë. Ford është kjo, po se dija e ka kjo licencën për Ford, që shtu të kanë qitë këtë shajen, Ford Amerikan, një pi Fordave matë njofshëm. Mas të e kina Meganin, këtu që i konë prizren sa të dushë. Me një vakt e lë taksit kam posë kësi Megana, karavan, edhe alja kanë. Mas të e Clio, pi Cliove pi mas shumë ti që kom prizren, muni me po. Edhe Subaru, një pi kjerave matë përredhjen, matë preferume dhe matë bukur. Mas të e është vlovi vetë, Subaru Legacy, kjo është i pari. Kësi kjera ka plot në prizren, kanë ata pak matë më shumë shkajoni ka këto kjerat. Kjeri që kurs ku mi a thom vetit pse zdu mi a bo adish, zdu mi thom vetit pse shuk i e bleve pse e budol. Pa djale i patashti 500.000 pare, këtë kjer 500.000 si pare forces, ku mujt në e kjer të mirë me ble. Po Toyota në trin që edhe një pi Toyotas me pos. Mas te kom edhe për fund Volkswagenin, Golf Nish ose Golf GTI 5.2, jo shumë i shpejt që e ku marë fri, po mdo këtë më ka dojnë loja. Edhe e ku mbrie nuk e di. Po tardhman nashta ku me bo custom. Qëtojnë kjerat e mi, diku në bëjnë offer 100 milion nashta. Ja ku fut 100 milion, po kjo i bën 10 milion. Për shama offer 50 milion, se ka kjera që edhe kjo 1 milion. Ajde tash se di taman, po që aty pari. Edhe qëtojnë kjerat, ta marim pak që të voglushin, getin të kar. Edhe ta bëjmë një gjiro, po parat se me bo një gjiro. Uf, shka e bona që fort për thumbnail. Okej, para se me bo një gjiro. Aha, dritat nali lezi. Space Drive. Kjo është voglushi jonë. Mu shumë më pëlqen. Po është all timer. Me bo një jetën reale më marrë mundësia. Ta është duk është pyti unë e ta që me thonë. I ri edhe pa martu, mu i me thonë. Dhe me ke parët nuk qashtë shumë nuk i këshyri. I boj unë e parët, po e kom fjallën që nuk fokusona shumë me shparit matë me të madhen. Po që se mbjen të koha në tardhmen, muj me bleni që si kjerë. Një ota i mera dhe me majtë këtu poshtë. Ku këshyru në dohet e mera, po bojmë pak shtrajt, po këshyru në tardhmen. Ok, që ku jënë tash kjerat e reja që mu kam bo upgrade në loj, edhe që i kum qelë mas shumë levelave të vozit. Ficha që ku është. Ok, njerë për njerë nuk i kina plan me ble përveç që ati Ferrari që ja ku mësy me ble që 15 video goti. Po këta në Alfa Romeo që si është kësi Alfa ko plot këtu në Prizren 2.8 meqa. Ok, shka mujna mi të regu ala pikirave që po pres une mi ble jon. Që tu s'ka njerë këto në Astro Martini që trajt, Audia i ko që trajt a këto. Që kjo është e mire, po së di, më në Audi s'du me investu si i kumë posë, se alja pa i qelë ato të rejatë si s'du ku gjo njerë me ble. Këtu mu i me thonë Bentley, jo për me posë kështu me shit men, që kjo është shumë i mirë, po s'kom pare njerë, se i kom 2 milion pare keshë.
BMW-at janë të mira, që ky shkosh për shembull Cabrio i teq, i teq është shumë më i shtrejt, po këtu e kanë bërë lir. I teq kom Prizren, këtu dy janë, po më duket a një mos gabofsha e kanë një pronar i një hotelit. Ju vozit bashkë me Tom, ka pëlqy vozitja. Po që më thonë është pak pak modelo 2015-16, ala nuk janë të kryjnë do sene. Që ky i teqi 2018, po këshyrim në ashtaj blena një piktynve i teqave sa mi pos nga rosh të ardhmen kur bëj shumë pare, se më ka thonë njëni që ka më më shkujt në Instagram, më më kalëzu pare është një youtuber të zëhët i shkaj pat kanalin, po su le emru në Instagram, kur i bëj kjeda to pare, unë e kjeda to kjeda do mi ble. Okej, okay, mas të e piktynve në pi Bugatti-ve, pi kush si ble, aj që to e ble, si old timer me pos, mas të e është ky GNX, kjeri i famshëm për reperat të Amerikës që gjithë çdo repera ka pas këtë kjerë. Cabrio i 1960-tës që ka bërë shumë famna për filme dhe shumë sene. Këshyrim në ashtaj blej. Për këtymve në i sen me blej jo, se shtrajt po bojnë edhe mu së pëlqenë në ashtaj blej një gjithësi all timer. Këta shërlovetit normal së më pëjthom shërlovet të aman fjallin më s'keshni. Këtëna të këshyrim po jena të këshyrë knashta që to e blej të ardhmen kur i bëj shumë pare. Edhe pi që tynve kjerave është në pytje që la Ferrari ka mu blej që 1.000.000 kom, po jem të prit 2.000.000 pi bo për shak kur e blej me bo me njerë full 100 me bo 10 edhe është ky është i mirë 9.5 edhe është ky pak ma i lirë që kje kur shkoj jo 7.5 si edhe të më thambe që është i mirë në ashta se ka mune e qelëne që ky Enzo jo La Ferrari është qaj po më do qaj është La Ferrari që, ose ky Italiana jo qëto që ky është synimi tjetër që shumë shpejt ka mu ble edhe McLareni një opi McLarenit kina me ble matë fort që Fordi që e ka bo Fiati që e ka bo këtë Cabrio në parë edhe që s'ka pas sukses edhe që do du me ble të ardhmen me pas nga rasht shumë është i bukur që Fordi shka është këtu që Jeep i Fordit që ultajmeri Fordit që kësi të vogële kom që edhe kësi mu i me ble kjo 4 leq që si mu i me ble njo njerës du me argjit asë një cent vetëm pa tjetër shkam duhun këta e në Holden, ku gjo këta sa si marrë këshyrim Tarman, kitë Tarman, se kam e post shumë video me Forza edhe që përshamon që si një me bletë cët tip Jaguar që si bëjnë 5 milion ku mi morën e 5 milion shumë vetëm t'ju të regu edhe njerë kjera që nashta Tarman që kështë Lamborghini Jeep se 2019 se pas në qelë 2019 okej okay. I kom mune këta Lamborghini në Lamborghini mo kur gjozë du me shti se e kom një shumë qpejt këta Jeepat mo jo në ashtë e kalova ato me McLarena që qëto e kom po në ashtë ku me ble një McLaren ala ma qpejt është 8.6 këto edhe me bo upgrade kjo është si Teni 10 kjo është pak ma i dopt kjo komplet Teni 10 po këqyrim Tarlman 8.6 po këqyrim edhe mos me ble këto ma shumë ka Ferrari edhe na i Mercedes me blesi se kom asti Mercedes si kohi i në karasht mu me thonë që edhe klasiki ku ka këtu 5 milion kupeja sa o okej okay, që edhe Cabrio 50.000 këqyri me edhe këtë ma shumë olë tajmera me blemi pas në garasht unë i kisha blek këtë garasht dëm po shumë pare po duon që kjo është një pikjerave qpejt po zdojna me blek pagani që kjo shka është po shta shka është kjo kur s'ku vozit Porsche ati kanë kjerat e mira s'ko mas t'i Porsche nga rësht nashta e blejmë në një që ka jo shumë shpeci po kështu me në i bukurime pos për shabot si kjo ose në i Porsche kështu që është a ka karera vetëm non qishet as me të ata shka e në tegjera që kanë asasis pas kanë okej, okay, shok që kjo është një pikjera veç shpejt
Čaškai, par kad video golf jokio subena, nes sakina aktualotas. Tenki ktuošt. Pakol tai mera. Mui me thon që qaq Volkswageni që ku i ko këto tjerat Golf 3 që ku është i famshëm 6 ventilja 8 ventilja s'paska. Ta ku kënë si Golf atje kënë si Volkswagen ha? Golf R Golf 7 s'paska Golf 4 7 ala s'pas në qelë Dut me krye dhe gara për mi qelë kitë sanët. Ok shok, mui me thon qaq për këtë video. Shpesoj që i kini këqyu dhe në fund. Unë tash përshkoj me bo një gjiro me këtë kjerë. Që është ka është ta. Mena që sa i bukur është. Automatik është, këm do këta. Si s'me prek kjo kva qidhen automatik du të më konë. Ju më saroni me bo video në like që të 0.34 km i pas në kalu me këto. A ka me ndru bash, përshkoj pak po poziti. Opa. Haj. Takoma në ikon rrugës. Okej, tash gabova qëtu. Shumë zorë është me vëzit për një me, po është knatësi me vëzit këtë kërë. Tardhman ku me bë gara me atë... Kjerin tjetër që e kumë fitu. Shka go zonë jem, di shka sot të mujtë me folë. Na shemi nesër, ju dua shumë, po që keni. Video në vazhdim është uploaduar për internetin më të shpejtë në botë. Telco Fiber Internet.